Ky 17 janar shënoi 556 vjetorin e vdekjes së heroit ton kombëtar Gjergj Kastriot Skëndërbeut, e në qytetin e Lezhës pikërisht në memorialin e tij u mbajtën homazhe në nderim të prijësve të arbërit. Në ceremoninë organizuar morën pjesë drejtues vendor, klerikë e qytetar. Për këtë datë të shënuar historike në rrjetet sociale, ka reaguar edhe kryeministri Edi Rama. 17 janar, dita e përjetshme e heroit kombëtar Gjergj Kastriot Skëndërbeut, shkruan Rama mbi një foto të veçantë të orës me Skëndërbeun, e prodhuar nga kompania e famshme zvicereane e prodhimit të orëve Frank Müller. Edhe kreu i shtetit Bajram Begaj me sërishtash në një reagim shkruan se gjithmonë do të jemi krenar dhe të prulur para veprës së heroit ton kombëtar. Gjergj Kastriot Skëndërbeut vdiq në moshën 63 vjeçare dhe do të mbetet një figurë qendrore e shtetformimit të arbrit, për të cilët hulumtimet studimore nuk reshtojnë kurrë.